Gani pas ta dëgjojmë edhe edhe Bledin, e kam edhe një pyetje. Meqense u bën një javë nga largimi të vullnetarisht prej shtëpisë Big Brother, dhe ka qenë hera e dytë që kërkove largimin nga shtëpia pas një prajmi më herët që the dua të largohem dhe ne diskutuam, shkum në dhomën e rrëfimit, e diskutuam rreth asaj se si banorët ndoshta do ju bënte qefi se nëse ti largohesh sepse po largohet një lojtar i fortë. Po mos kishte ndodh në primin para pra kërkesa jote e largimit dhe kjo kishte më qenë kërkesa e parë, a do ta kishim parë Ganiun sonte aty brenda në shtëpi? Jo, të drejtën, sepse në ato momente kom mendu familjen, kom mendu nonën edhe nuk e lejoj veten me romën i pozitiv, se unë aty nuk kështu marë as drogë, as kurxhë, kështu e marë thjesht një birë, po një sqarim për opinionin publik, që unë jëmë kujdis shumë për barin, e din gjithë, edhe në ato momente kërë kom marë birën, ka qenën me kapo, ka me shishe, edhe jëmë konë të opinionin. Po shte drejtë e jo të gani, s'ka nevoj mu arsëtu për një qështje që e ka diskutuar gjithë kohës edhe në prajmë. Edhe tjenit bindur, një studio, kur njët nuk kam pse fshef nga pidikujt. Edhe gjatë gjithë javës më drejtoj shenë pjanas, po hetë shama drejtë se ta, nuk e di iso geni mujtë me bo. Për tjetra është, gjatë gjithë javës të sulmova nga banort, edhe në të prajmë, po ma qëtë produksioni, një video t'il. Ajo video, tash t'jemi shumë transparent, ajo video ka qene parapar që të transmitohet një prajmë e herët, por ndodhi që ka ndodhi kërkesa jote për largim, pasi që banorët të akuzuan për viktimizim, edhe ushty për prajmin e radhës që ndodhi. Kështu që ato gjëra ndodhi, ju jeni aty brenda në një loj, dhe para 53 kamerave, si që theti para zotit, kur pin para 53 kamerave, kur bën gjestë çfarë do që t'jen ato, ato jo para pa me për me dalë në publik, sepse se cili nga ju i kini pas një loj rezumeje, kontradiktat, të cilat janë përfshirë edhe janë. Se fundja kjo është një show televiziv të cilin njerëzit e shohin me shumë kërshëri.